dhe përshëndetje djem, unë jem Gjema dhe sot jemi këthy me një video tjetër në kanolin ton. Qysh e keni po edhe keni nëzu prej titullit, nështë e keni po edhe pi thumbnail. Sot jem me një video tjetër, pro djem. Pra se me njësë kësa video, mësarën me bo like, subscribe, prek në zilën, pro mësu nga asni video se asni live stream 3. Mësarën me shku komend, sot jena këthy djem me një video tjetër, pro nështë e keni nëzu prej titullit, sot jena me bo reaction. Dy kanolet e Gjemës, Vjeter, dhe me thonë, para këti kanoli, dhe nëse se dëni, këm postu dy Channela, edhe këm postu shumë video palidhe aty, qëta shi nga i këshyra, shumë jem këni vogël, katastrofë, kështu që sot këra me bo hort vetën, dhe nëse. Kështu që urime, mësarni më knoq me këtë video me kesh, pa u shumë këtë tashna, direkt për shkën edhe me thonë videon, dine që të sajmë qupi i gjumi, pikra veti direkt, edhe direkt tash ta tja nisim videos, ta krym me energji pozitive. Kështu që shkën atash direkt në. Me vida, më stupim shumë kohë. Shimi, me njëre. Pisa. Okej, djem, u këthujem tash dhe më thonë njëra këtu në kompjuter, edhe këna me shkuta është Channeli por, djem, është Prison Gaming, dhe më thonë nëse se dini, Channeli Prison Gaming është Channeli jem i por në YouTube që pa ta qitë video, dhe më thonë prej 2018 në verë që ashtu tishka ja pa ta njësë, që kjo Channeli jem i por, djem, që që një të po, është alo, dhe më dhe një YouTube, arsyja pse nuk e, kom pos me më shell, a mo e kum lën, edhe dhe më dhe në ketë e kum anashkallu, se kom pos me më shell këtë Channel, kur pata qëllë që Channeli në Gjem Gaming, shte që, që shpeshe një që kjo Channeli jem i por, i ka 27 subscribers, edhe që e kështë një pik, do me thonë, kjo Channel, në fakt është prej 2015 koka, po unë për 2018 ja kom njës, dhe me thonë, me video, se akon të jo qelë, dhe me thonë, 2015 në koka qelë, me 13 djetorë, që pipjen 2016 gati. Okej, që kjo dhe me thonë, Channel i jem i parë, jom të doshë përshku njerë të videoja jem e parë, që kjo video nuk është e para, kjo video është një video palidhe që e kum posë në telefon atëherë edhe veç e pata qi. Do me thonë videoja por e kum thonë edhe disa herë, video në por veç në këtë Channel veç e kum qitë palidhe, heq nuk e kum shura qëfar video është, atë qka o, teko, anë e kënej nuk e di. Mas dhej, që shtha zhverës, zhverës mas anina këna shguëllën deti, do me thonë me 6 gusht është ase e kum shkujt vëllohu im. Qa që nuk kum posë djemë, do me thonë, të ru këtu, edhe që s'kum dit kur që jo, veç këm postu palilje, edhe që atu ja pat njës pas anena, ja pat anis edhe më mësuma vëndi kur, që që të video veç e këm qitë në deti, direkt, që kjo dhe më thëm vlovi janë, se imin e këm qitë, veç palilje, veç e këm qitë qashtu, e këm qitë video në qaq, kur që ma shumë. Që këta bleqë të këtu? Okej, që kjo këtë pëthuke, e pora këtë dyta, masani këtu të njegas, shka këna bojnë që të video hitë se di. Po thonë, veç pa lidhje, komin që zu. Hore, hore, valoj. Qa që s'kum dhej djem për YouTube atër, qërë në shakëm postu. Okej. Vali se jëmë shmu pak. Of kuku. Okej, që tu, që ke video e mojnë men, kërë 5 minuta fix video. Shëtë që në më halë. Loga që, postu. Zisa loga e, postu. Tash, jemi tu këthi, ose ka përmë një djerë nësi. Më
plus 3, ti 3. Numërin të me ku mi open, ej. Para me në. Ka pjesë ma interesant për në shti. Okej, okay, qatë pjesë dëna dhe me thonë kur ta editoj dëna me përredjem. Se që shashe ku mi open numërin të me, qatë pjesë dëna me pre, e ku mi open numërin të me zbën kjo. Qëfar budale kë kështë në kolë. Okej, okay, kjo pjesa e gjamis poshtë. Thonë, ku shoj për zemënit nëse edhe një pjesë. E ku qitu në gati këtë malën temë, e gati këtë shpinë. Këtu pa maroj vetë janë. Okej, okay, për një me... Jem i këtë... Pak më shumë, pak të ashtë, dhe të në shëpinë. Qërë, veç ku qitë video pali dhe? Iqë. Më të veç me bicikl të shëtit, shka më karon, men, veç këm postu t'jam. Kur që ishë nuk këm pëqyr, asë sen, veç këm postu, okej, okay, ishë pëqyr i pak lëkt. Okej, okay, veç këm postu t'jam ishë nësë se këm pëqyr, asë jam merë me atë pun me një farë fjole. Okej, okay, qëtu më sa një kemë do vide tjera dë sen, e përtaj shkina me shkullë dhe në qanin në tjetër. Këve mirë, se vini në një vlog tjetër, unë jam Gjemali edhe sot jemi këthy. Bloody Mary Challenge Vlogi 18, e, para me në Gjdo video është ka që qa vlogi 18. Po thom, s'kom dit sen. Nëse do një me këshirë, do me thonë këto video i keni. Më shkoni që kanonin, këtë keni present gaming, shkoni këshirë një i keni aty. Edhe, në fakt këtë channel nuk e posedojo në mo. Aji telefon mu ka prish, as nuk e mojnë men, as e-mailin, as passwordin, as sen, kërgjë e iq. Kështë që këtë channel nuk e posedojo në mo. Kështë kom pos me mshel. Po nuk kom ujt me mshel, tash kena me shkollet të qanili tjetër ko allat të diso video. Këtu ka pos, për dy bashkë sak të sa video jenë hun. Veç pak. Veç kem qëtu, 63 video në këtë qanil. Oke, okay, tash përshkena në qanilin tjetër. Që kjo qanili jem i dy djem. Që shtë thash, qanilin e por, videoja patanis në tetor. Në verë 2018-ës, këtë qanel e këmë qeli në tetor të 2018-ës, po qatë vitë u konë edhe kjo, po. Me 22 korik 2018-ë këmë qeli këtë qanel, po me videoja këmë njësë në tetor, okej? Okay? Kështë që që të jonë, së përdi bashkë sa kësa videoja në këtë qanel, të është dolim i këshyrim, 45 videoja dhe me thonë, diku rrëth. Sopi bjen 15 video ma pak se në video në channelin e parë 7 subscribers. Okej, okay, atër për një subscribe që më rritke u gëzojsh a gjithë. Këtu këm postu që shpesho ma shumë gaming po. E këm qitë se topin të me këto senësh ka i këm post. Ku e një shok edhe mirë se vini në vlogun e ri. Unë jam Gjemali edhe sot jemi me vlogun e radhë. Dritat, sot e kom punue. Dhe thonë dritat i kom qere, zëtavi qare kom po. Që këtë zëtav është në qëtë bom. Po është në atë pjesë në anena. Dhe me thonë që smirë më jau të regu një herë. Po nëse bëjt nëjë vlog nëjerë. Nëse më kujtot, jau të regu si ku akun që këtë zëtavi. Që këtë pjesë, që këtë televizor është alo. Dhe me thonë është alo ku i dimë soni. A më, dhe me thonë bom të njejtë që kjo. Nështë e këni pa dhe prej titullit. Edhe tash përshkojmë me njëherë. Hajde edhe njëherë me sonin. Shumë të rukon. Gati kretë që përfokusuot ma mirë. Dëmë pa. E, mirë është. Me bu like, subscribe. Okej, që shpo thom, unë s'kom dit goti sen. Vë që shërë ma njërë një ere, shë akum shkujtë në description. Te 15 shikime ose 20 shikime, edhe 5 like a vjen video me konter. Qatë që jo u gëzojsh akur i mërësha 15-20 shikime, sa që se keni ide në fillimit e minja të YouTube-ës atërë, zdisha sen. Ndejti këtu, ndejti këtu.
Kom bo video në ndryshme, që shpo thëmë, kom bo video të për të për të ndryshme, të thëmë veç kom qirë të shako mujtë. Okej, okay, që tu që epa, e vlog të të thira gjo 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 shtën. Qo ka dhe mirë sa vini në një video tjetë. Kë channel, në fillim e ka posë emrin Gjemsem TV, do më thonë, do më thonë edhe emrin e vlogit tem, e kumë qitë. Jemi këthy me javën horror për herë. Mosar në do like edhe po shkull, tash me challenge. Tre gjash e shoki kam shumë edhe po shkoj tash what the fuck bro. What the fuck. Non tre gjash e shoki edhe po shkoj. Jashim pizoni. What the fuck hati shok. What the fuck. What the fuck, shok? Jini lidhje. Jini lidhje, shok. Ojojojo. What the fuck, shok e thira? What the hell? E shime një herë, mos na qenë njëme. O, shok e thira. Sa ke shok, jem të ekshu një video të toq me këtu. Bëjmë budalaki në palidhje, nuk e ti. O, shok e të. Bëjmë budalaki në palidhje. Bëjmë budalaki në palidhje. O, e, hor. Ora, po, thëm, hor. Okej, që ta shpëshkene të ekshu një video tjetër. Ok, shpas ka nga e video tjetër nga interesant, i shka këshurmi një flëkt. Këshurmi një flëkt, shka i këmë pos atër, shka i këmë tash. Tepër, amo, tepër i këmë pos, katastrofë, shumë i këmë pos, i këmë mojtë. Katastrofë flëkt, këmë pos, dje me di, edhe... Telefonin tem, unboxing, ava, ava. 3 mars 2019. Ti shoh gjithmonë sa vjen në video tjetër, unë jam Xhamali edhe sot pra jemi rikthyer. Vetë se sheshin diam Nissan, domethënë për një 3 vjet më kanë ndryshuar zonin bagi tepër, edhe kam ndryshuar edhe si normal si youtuber jam pjek, e di ta shkoj YouTube ja ti çish me bovi video sa në vend këtu skum ditë sa. Domethënë këtu çka që jam kon fillimet mia edhe s'm ka ni për kurrë tjetër pas vetëm çit video, vetëm çit video shka më ka kujtun men, hajt peç kurrë hiç. S'kom pos dhe më thënë e kompleks ose dishka direk veç këmë qitë video masa njena ka dalë ka dole ka dalë dole u bo diku erdhë e qelja channelin tjetër këtë channel edhe u fokusua pak ma shumë të këtë channel se janë isha tu rrit janë isha tu e morë versë se shka YouTube edhe shka teka njena tek njena shka duhet me bo e për që to kështu që për këto djemë dhe isa jonë pjek o duft pa ko me thënë drejten amo u gjem pjek dhe i diku kështu që tash gjema në këtë channel tash që shpëstën video këtë tjetër se këton channele. Ok, djem dhe thënë këtu kërë këmë bo unboxing për shumë dhe që të vjetë dhe përfëndojmë me unboxing whoop ta qeli me njëherë ta shuhim se që ka ka këtu dhe të pak. Okej, tepër amë po thëmë tepër është asë. Po, që kjo është. Kjo pra është Samsung Galaxy J8. Që kjo shuk është telefoni i ri jemi me këtë telefon shuk që kjo shuk është telefoni i edhe 32 GB është dhe më thonë RAM memory e ka ka shkëm rezistru me njerë loja këtu
Mos e rini në Instagram e kom emrin Gjemat Pikles Liu me të vogla këto. Edhe në Facebook e kom Gjën e Madhe. Edhe Gjemal, Gjën Madhe, edhe Lesliu të Madhe, dhe më thonë Damas Page, Gjemal. Facebook e kom Gjemal Lesliu me të Madhe, dhe më thonë Gjën edhe Lën. Në Insta e kom Gjemal Pikles Liu, dhe më thonë në vogël, ja ullo edhe në description, pra që të. Që kjo është telefoni jam, i rishu. Kështu që te kanal Jam Sam Gaming TV në është ta ma vonë del një video e setupit që këmë e bo, në të thëmë setup tour. Veç këmë postu video, që shpesheni veç këmë postu video, Jam, edhe kur gjoj së më ka interesu veç këmë postu, shka këmë mujt këmë qitë. Që kjo këtë Jam të me thonë video, ja në shuka për që i mësë arni me bo like, subscribe, prek në zilën, komentani të shka nëse keni të me thonë, nëj sugjerim, jep në komente. Fajnder shumë për përkrajen edhe shumë shumë kena muri këthy me live streama, dhe me thonë trovo, më sani me më abo follow, e keni linkin në description, dhe me thonë këtë jo komunësi që e bëjnë një lajmë trovo. Më sani follow djemë se aty kena me vazhdu me live streama e me kësisene. Shihem i peace out, jëndë në gjema shumë edhe tëng tëng kismet në video ose në live stream të ardhshëm. Peace out.